Me rastin e 8 marsit, Ditës së Gruas, qendra tregtare ETC Elkos Group Gostivar sjell një sërë surprizash për këtë ditë. Një gamë e gjerë dhuratash me çmime shumë të volitshme janë vendosur në dispozicion të klientëve dhe për xhepin e çdo njëri, për të bërë dhuratë për ditën e nesërme, duke filluar nga lulet e gjalla, parfume të ndryshme, çanta dhe shumë e shumë gjësende tjera. Në prag të festës së 8 marsit, Ditës Ndërkombëtare të Gruas, një festë e cila mbart në vete shumë mirësi, respekt dhe mbi të gjitha dashuri të pafundme nga ata të cilët sollën jetë nga jetët e tyre, Elkos Group dhe njëherit ETC Gostivar sjell për klientët e tyre oferta speciale me çmime tepër të volitshme, duke filluar nga lule të freskëta, artikuj dekorues, artikuj të tekstilit, artikuj të këpucëve, çantave, seteve të ndryshme të kombinuara, posaçërisht për gjininë femërore e të tjerë. Arbana Selimi, ndihmës menaxhere, theksoi se kjo nuk është e tëra, pasi ETC për klientët e saj gjatë ditës së nesërme ka vendosur edhe disa surpriza tjera. Po ashtu, ETC Gostivar dëshiron të lajmërojë të gjithë konsumatorët se më datën 8 mars do të ketë dhurata dhe gjëra të veçanta të cilët do të dhurohen enkas për gjininë femërore gjatë të tërë ditës. Qytetarëve ju mbetet që nesër të vizitojnë këtë qendër tregtare, nga ku nuk do të dalin duarbosh, pasi llojllojshmëria e produkteve dhe çmimet e ulta do ju befasojnë.